konfirmon darjen, Beatrix bën veprimin e papritur ndaj Donaldit. Lajmet e ditës së sotme janë rrotulluar të gjitha rreth dyshes Donald Trixa, çka ishte e pritshme pas festës së dieshme të Big Brother VIP. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ku dyshja nuk arriti as të komunikonin me njëri tjetrin, ndërkohë Donaldi nuk e reaguar në lidhje me statusin që marrëdhënia e tyre ka që në mëngjesin e sotëm, që po komentohet, pas mbështetjes së të ëmës dhe vëllait, Beatrix ka vendosur të largoj Donaldin dhe Romeo nga Instagrami. Në gjuhën e teknologjisë, kjo përkthehet si një vendim final ndarje. Megjithatë, duket se drama do të vazhdojë gjatë, edhe do të komentohet shumë në rrjetet sociale.